kënaqësinë që studion të ndaj në këtë mëngjes me autoren Teuta Nunaj, studiuese. Do të flasim në këtë mëngjes për librin e saj Simfonia e Mendimit. Zonja Nunaj, mirë mëngjes, mirë se vjen në panorama e mëngjesit. Mirë mëngjes, mirë se gjeta dhe faleminderit për ftesën. Kemi pasur mundësi që të kemi edhe diskutime të tjera me ju si studiuese, si analiste, shumë çështjeve të ndryshme dhe në këtë libër me ese dhe analiza të ndryshme, të cilën ju tashmë e keni të publikuar, ju diskutoni edhe për shqiptarët, ekonominë, analiza të ndryshme për çështjet të ndryshme në Ballkanin Perëndimor. Si erdhi ideja dhe si lindi ideja për këtë libër? Ndalemi fillimisht këtu për të kuptuar se çfarë keni dashur ndoshta të përcillni tek lexuesit, dhe më pas i hym edhe me hollësi çështjeve të ndryshme që ju referoni në këtë libër. Ideja për shkrimin e këtij libri ka ndodhur në momentin që unë kam filluar të shkruaj analiza për shqiptarët, për Ballkanin Perëndimor dhe për ekonominë. Dhe për gjatë gjithë viteve të shkrimeve të analizave, gjithmonë ka konsistuar ideja e qendrore për t'i paraqitur ato këto analiza ose këto ese në mënyrë sa më reale, në mënyrë sa më analitike dhe në mënyrë sa më profesionale. Dhe përmbledhje e të gjithë këtyre analizave që cekin dy tema themelore, si që janë shqiptarët dhe ekonomia, kryesisht në Ballkanin Perëndimor, ka qenë shtysa për të realizuar një libër unik në të cilin shumë studiues mund të gjejnë arsyet se pse ende Shqipëria vijon të jetë në një ekonomi tranzicioni, pse ende Ballkani Perëndimor ka këto probleme të pazgjidhura dhe pse ende kemi këtë marrëdhënie mes shqiptarëve në Ballkanin Perëndimor. Pra, në tërsi, ky libër mund të shërbejë edhe si nëse ne do flasim gjuhën profesionale, si një dokument, pra si një burim i parë të dhënash, pasi ai është shkruar në momentin që ka ndodhur ngjarja. Ndaj në këtë rast, cilat janë ngjarjet dhe ngjarjet e cilës periudhe të Ballkanit Perëndimor ju i jeni referuar për të fokusuar dhe për të konkretizuar më tepër? Apo keni ndarë në periudha të caktuara dhe çështje që kanë ndikuar në një moment të caktuar, pra nuk jeni në një periudhë që mund të jetë e kornizuar? Përgjithsisht do them periudha pas që është shkruar është 10 vjeçari i fundit ose dekada e fundit. Pra është periudha në të cilën janë prekur shumë nga afër nga ana ime vetë problematikat në të cilën janë ndeshur shqiptarët, edhe kryesisht vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe duke i jetuar këto ngjarje, atëherë lindi ideja e frymëzimit. Pra ka qenë një ide e parë, pra për çdo analizë, për çdo ese, ka lindur së pari një ide. Dhe më tej, kjo ide është zhvilluar dhe është realizuar në formën një analize ose një eseje pas një pune shumë të gjatë, e cila ka ardhur duke u argumentuar. Pra nuk ka bazuar thjesht si një moment opinion se çfarë unë mendoj për një ngjarje, për një situatë, për një zhvillim të ndodhur, qoftë në Shqipëri ose në vendet e Ballkanit Perëndimor, por është bazuar më tepër për ta shtjelluar. Dhe dy kanë qenë synimet bazë, e para për të identifikuar problematikat dhe e dyta për të ofruar zgjidhjet e mundshme për situata ose problematikat. Në këtë 10 vjeçar të fundit, të cilin ju thoni se i jeni referuar, keni filluar të shkruani këto ese dhe analiza që në periudhën që ka ndodhur një ngjarje dhe më pas i keni rihedhur në libër, apo kanë qenë reflektime të këtij viti, kur ju keni punuar relativisht shumë gjatë me këtë libër? Jo, nuk kanë qenë reflektime, ato kanë qenë analizat të cilat unë i kam shkruar për gjatë periudhës dhe më pas, në momentin e dytë. Po, në momentin e dytë, kur është bërë ndërtimi i librit, ose unifikimi gjithë tyre materialeve, analizave, se në një material të vetë unik të gatshëm për votim, unë jam rikthyer shkrimeve të gjithë këtyre analizave. Dhe ajo çka ka qenë e rëndësishme për mua si autor, ka qenë konsistenca, që ndryshmëria, që do të thotë unë edhe pas disa viteve vazhdoj të kem dhe të ruaj të njëjtën mendim për ngjarjen, të njëjtat analiza dhe të njëjtat argumente. Dhe në themel ose në thelb nuk ka ndryshuar asgjë në këtë rast dhe kjo më gëzon në aspektin e autorit të qëndrueshmërisë së mendimeve dhe jo të ndryshueshmërive në mënyrë të vazhdueshme. Pra kjo qëndrueshmëri më jep besim në këtë rast në saktësinë dhe në zhvillimet e mëtejshme të analizave. Pse Ballkani Perëndimor në zgjedhjen tuaj për të bërë analizë? Dy arsye janë bazë. E para është arsye që unë kam lindur dhe kam jetuar në Ballkanin Perëndimor. Dhe e dyta është zona që unë njoh më mirë.
Pra, unë përgjithsisht kam zgjedhur gjithmonë në shkrimet e mia, në analizat e mia, në eset e mia të shkruaj për ngjarje të cilat unë i njoh, për të cilave unë kam marrë frymëzimin e parë ose idenë e parë për ta shkruar këtë ngjarje. Pra nuk e ngjarje të cilat janë trilluar ose ngjarje të cilat në fazën e dytë të analizës trillohen zgjidhjet. Absolutisht, ju jeni studiuese dhe i keni trajtuar edhe herë të tjera çështjet, kështu që ne absolutisht ju kemi ndjekur edhe në zhvillime të tjera dhe mënyrën se si keni referuar gjitha ngjarjet. Po? Kjo bën të qenit më real. Pra nëse unë do shkruaja për rajonet të tjera që i njoh pak ose i njoh përmes të tretëve, pra përmes individëve që kanë shkruar, atëherë unë do isha reale në masën 100%. Duke shkruar për atë çka unë kam jetuar, çka unë kam prekur, çka unë kam njohur, atëherë në këtë rast ngjarja dhe analiza është më reale. Cilat shtete kanë qenë më të piketuarat për të marrë më në thelb me to? Apo keni një lloj trajtimi trajtese të barabartë? Unë do thoja, në këtë rast do thoja, nëse do flisa në kuptimin e shtetit, do thoja më shumë për shqiptarë dhe për rajonin në tërsi. Pra, duke përjashtuar rastin e Shqipërisë, që duke qenë se jam lindur, jam rritur dhe jam formuar në Shqipëri, automatikisht qasja është më afër ndaj vendit lindjes dhe ndaj vendit ku rrita. Por në tërsi unë kam trajtuar temat jo në bazë të konceptit të shtetit, por në bazë të konceptit të rajonit, që është Ballkani Perëndimor, dhe njëkohësisht në bazë të konceptit të qenurit shqiptar në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe një nga qëllimet tuaja është që këto libra t'i çoni në disa qytete të Serbisë. Pse ky vendim? Librat kanë shkuar tashmë, pra librat neve mund t'i gjejmë në Medveç, mund t'i gjejmë në qytete të tjera ku ka shqiptarë. Po, të ardhurat nga shitja e librave? Po, edhe pra vetë botimi i librit i përfshin tre shtete. Pra libri është botuar në Maqedoninë e Veriut, ndërkohë që është printuar në Kosovë dhe do themi ne që është shkruar mes shteteve të Ballkanit Perëndimor. Pra un kam shkruar shumë analiza ku kam qenë në Maqedoninë e Veriut, ku kam qenë në Shqipëri, në Kosovë, në Serbi, prandaj është kjo gjithë përfshirje. Dhe duke qenë se të ardhurat e librave u mora një vendim për t'i përdorur si një burim të ardhurash për të realizuar blerjen e librave për fëmijët e shkollave të ndryshme kryesisht në Medveç, po edhe në rajonet e tjera të Serbisë, ku jeton shqiptarë si mbuenose dhe në Preshevë. E shikon shqetësuese për cilën e gjuhës shqipe në këta shtetas shqiptarë që jetojnë në këtë zonë? Ata e flasin shumë pasë gjuhën, janë njerëz shumë të kulturuar, shumë qytetarë. Por janë njëkohësisht shqiptarët më të persekutuar në zonën e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Pse e them më të persekutuar? Sepse tashmë, sidomos në zonën e Medveçës, janë cënime të drejtë për drejta të drejtës së tyre më themeltare që është drejtës njëri. Eqja e adresave të tyre ose eliminimi i tyre nga regjistrat e gjendjes civile ka krijuar problematika të shumta si aspektin social dhe ekonomik. Humbja e të drejtës së tyre të votës, humbja e të drejtave të tyre themeltare që lidhen me gëzimin e një pensioni, sepse nëse nuk e regjistruar nuk i gëzon, ose pagesave të ndryshme të detyrime, ose njëkohësisht të drejtave themelore që ata kanë, i kanë bërë që të jenë pjesa e shqiptarëve më e përsekutuar. A mendoni se do të keni të thjeshtë të dërgoni atje tekste duke qenë që edhe qeveria shqiptare, por edhe bashkëpunimet ndryshme që kanë pasur, ne kemi pasur dhe intervista të tjera, terreni nuk është aq i thjeshtë për të marrë vendimin dikush? Po sigurisht që nuk është thjesht, për zakoneve tham që kemi të bëjmë me shqiptarët më përsekutuar në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, por nuk është as e pamundur. Unë në këtë rast kam një bashkëpunim shumë të vazhdueshëm për ditë prej vitesh nga momenti i themelimit, pasi kam qenë pjesë e themelimit të një organizate që është Forumi Ekonomik për zhvillimin e shqiptarëve në Serbi, afër i cilit në këtë rast është edhe mbështetësi ose financiusi i botimit si të këti libri, po njëkohësisht edhe të një libri të dy që është etnosi i Medvegjës, që lidhet me 20 referenca dhe kumtesa që kanë bajtur studiues shqiptar nga gjithë rajonit Ballkanit në një konferencë e zhvilluar në Medvegj, ku përgatitur këtë libër për botim. Dhe në këtë rast, përmes këtyre bashkëpunimeve, ne synojmë që të realizojmë qëllimin final është pikërisht përcjellja e librave për fëmijët në këtë shkolla. Gjë në cilën shikohet edhe si një mbështetje që ne do japim në mënyrë të vazhdueshme se pjesët e shqiptarëve që janë realisht në vështirësi më të madhe dhe njëkohësisht realisht në situatën më të keqe si ekonomike, politike, por mbi të gjitha
të drejtat e tyre njerëzore. Aktualisht edhe në një situatë as pak të thjesht mes Kosovës dhe mes Serbisë, apo jo? Sa e vështirëson kjo edhe këtë nismë që ju keni ndërmarr, pikurisht kjo situatë? Ndoshta mund ta lërë vëmendjes, ndoshta mund ta... Po. Kjo situatë është vërtet e vështirë, pra marrëveshjet që janë tani mes Kosovës dhe Serbisë janë pjesërisht të realizuara, ndërkohë që kemi një moment me mos marrëveshje shumë të thella. Dhe kjo në këtë rast është pjesë e negociatave, po nuk shikoj në këtë rast që kjo do jetë pjesë e këtij procesi, nëse ne do ta quajmë të durimit të librave, pasi janë angazhime, do themi, më shumë civile se sa angazhime politike. Por ajo që është themeltare që do duhet në këtë rast të ndiqet nga politika është që të drejtat e shqiptarëve në Serbi duhet të jenë pjesë e negociatave Kosovë-Serbi, ashtu siç janë të drejtat e serbëve në Serbi. Pra në këtë rast do të kemi një paritet. A kemi bërë siç duhet punën? A kemi bërë siç duhet punën për të dërguar këto kërkesa të shqiptarëve që jetojnë atje? Duke qenë që reagimi i tyre është e përjashtëpër, qoftë për qeverinë shqiptare apo edhe ato të Kosovës, për mënyrën se si nuk dërgojnë në kërkesat e tyre, qoftë për fëmijët e tyre për të lexuar libra në gjuhën shqipe. Unë nuk shikoj në këtë rast se të dyja qeveritë, qoftë ajo e Shqipërisë dhe Kosovës, kanë bërë të duhurat për shqiptarët në Serbi, veçanërisht për ata në Medvezh. Pasi nëse do kishin bërë të duhurat, akoma jo, Serbia nuk kanë bërë të duhurat. Ajo që unë thash është se nuk kanë bërë si që duhet të rolin e tyre. Pra, në të një të vijim, pra okay. Në të një logik të joj, po e vijoj më të e arsuetimi. Po? Nuk kanë bërë veprimet e duhura, ose do themi nga veprimet dhe mos veprimet e tyre. Sot ende shqiptarët në Medvezh dhe mëtej në Serbi vuajnë pasojat e mosveprimeve ose të veprimeve jo të duhura nga ana e dy qeverive. Nëse qeveri do kishin vepruar për të mbrojtur interesat e shqiptarëve, atë çka u garanton për shkak në rastin e Shqipërisë dhe kushtetutave të Shqipërisë ose që u detyron drejtuesve politik, ne sot nuk do të kishim fshirjen e adresave të qytetarëve shqiptarë në Medvezh edhe mëtej në rajonet të tjera të Serbisë ku ka shqiptar. Por në këtë rast do i mbrohej më tepër dhe më lart zëri i tyre. Në dialogun që i kisom me Serbisë dhe Kosovës, shqiptarët në Serbi kam pak zë. Ndërkohë që zëri themeltar që tashmë po ka ky dialog është pikërisht për serbët në Kosovë. Ndërkohë që shqiptarët në Serbi kanë humbur shumë nga të drejta që ato dy kur i kishin. Dhe kjo në këtë rast tregon pabarazim. Dhe nuk të them vetëm thjesht pa fuqi, por njëkohësisht mungesa e vëmendjes dhe dhënia e prioritetit themelëtar, kryesisht ndaj shqiptarëve të Medvegjës, janë shumë herë më të përsekutuar se gjithë shqiptarët e tjerë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Teuta Nunaj, unë të falenderoj shumë që të kisha në këtë mëngjes për të diskutuar për librin Sifonia e Mendimit, ndërsa të uroj sa më shumë suksese, sa më shumë shqitje, duke qenë që është edhe një qëllim shumë i madh në të. Faleminderit juve për ftesën, është kënaqësi. Përshëndes në studio, ndërsa ora shënon 9:30 minuta, ne këtu e mbyllim programin për mëngjesin e sotëm, duke lënë në shoqërinë edicioneve informative këtu në Panorama Televizion, ndërsa ju rikujtojmë ditën e nesërme në orën 7:30 jemi sërish së bashku me të tjerë të ftuar, të tjera tematika për të trajtuar këtu në studio që na prekin të gjithëve. Ne kalofshi bukur, kujdes nga temperaturat. Sot ato shkojnë në 40 deri në 41 gradë Celsius, kështu që në orën 11 deri në orën 4 të pasdites qëndrojmë në ambiente më të freskët. Takojmë nesër, kalofshi bukur.